Gres, urime ditëlindjen, unë s'i festoj ditëlindjet, po ti i festoj ditëlindjet, kështu që masi është e rëndësishme për ty urime, i ke bërë 21 vjet, tash besoj që kemi regjistru fakultetin dikun, mos e zgjedh aktrimin. Qa ke pyetje tjetër? Kujtimi më i mirë për Gresën, a? Kujtimi më i mirë për Gres, me Gresën nuk kanë kur mi kam mësu tekstet e disa këngëve që unë gjithmonë kom menu që ju urrej. Para se më taku me Gresën, unë e Yll Djemanin as që ku menu me ngu bile. Tash i di do këngë të Yll Djemanit, edhe do këngë të Bleros, do këngë të Lifari i di tash. Me Gresën është që publiku nuk e din është që unë krejt kohën hahna me ta. Për sene ma banale, nuk pajtona kurgja me ta, ama unë e kom menu që deri tash, nëse nuk pajtona me dikon, nuk më me kalu mirë, e Gresa ma ka kallëzu të kundërtën, që bashkë që nuk pajtohesh, kalon me ta mirë. Gres, thank you, që je një jetën tem.